Faleminderit gjithëve për pjesëmarrjen edhe për pritjen e ngrohtë. Realisht kemi shumë punë për të bërë. Kemi shumë projekte që duam t'i çojmë përpara, si furnizimi 24 orë ujë për Elbasanin, siç kemi nisë projektin e ujësjellësit, duam ta përfundojmë, vazhdojmë me kanalizimet e ujërave të zeza, vazhdojmë pastaj me zhvillimin e zonës, me urbanizimin e plot të saj, të mbyllim proceset e legalizimit, të mbyllim zhvillimin e komplet lagjes. Ne kemi projekte konkrete për zhvillimin e Elbasanit. Kemi projekte që duam t'i japim zhvillim ekonomisë qytetit, duam t'i japim zhvillim dhe tjetër dimension punëve publike që kemi bë dhe që do bëjmë në Elbasan. Por ajo që është më e rëndësishme, ne sot kemi ardhur para qytetarëve të Elbasanit me një ekip fitus të Partisë Socialiste për të marrë 9 mandate në Elbasan. Që Elbasani të marri atë që më në fund i meriton, një mandat të vetin Partisë Socialiste të Shqipërisë. Shumë faleminderit dhe forca deri 25 prill, gjithë bashkë drejt fitores. Faleminderit. Përshëndetje, shumë faleminderit gjithëve për mikpritjen, për këtë pjesëmarrje. Ne e dim shumë mirë që këtu janë bërë punë, por shumë më tepër do të bëhen në mandatin e ri të Partisë Socialiste. Me Edi Ramën, me Taulantin dhe me Gledin, ne kemi projekte shumë të bukurat për Elbasanin, kemi projekte të mëdha, si projektet që ne kemi bërë të tjera, akoma më të mëdha dhe akoma më të bukura kemi, po për këtë na duhet mbështetja juaj. Na duhet mbështetja juaj që të vazhdojmë të punojmë, që të vazhdojmë të çojmë përpara Elbasanin, që Elbasani të jetë ardhmja e fëmijëve tanë, e ardhmja e brezit të ri. Ne e kemi parë që Elbasani di ta bëj diferencën midis njerëzve që punojnë, njerëzve që janë të përkushtuar dhe atyre që flengjum, atyre që shkatrojnë, ata që duan kaos dhe që e kanë treguar në gjithë këto vite. Janë të njëjtët humbës, ata që dolën nga parlamenti, ata që shkaktuan protesta të dhunshme ndaj institucioneve, ndaj policëve. Janë po ata që nuk morën pjesë në zgjedhjet e vitit 2019, i braktisën elektoratin e tyre. Janë ata që bllokuan dhe aeroportin para pak ditësh. Janë ata që kanë filluar të ngrenë alibin e humbjes, sepse po e shikojnë që do të humbasin. E ardhmja e Elbasanit, e ardhmja e Shqipërisë është me Partinë Socialiste me Edi Ramën. Prandaj, shumë faleminderit gjithve. Mos harroni numrin 12. Fjallën ja jap Taulantit. Fitore. Shumë faleminderit gjithve. Unë nuk kam ardhur të mbaj sot një fjalë gjatë, thjesht kam ardhur të rikonfirmoj një angazhim që ja kam vënë vetes për gjithë rajonin 6, por në mënyrë veçantë për këtë zonë, lagje Suldomi, për t'ju thënë që siç përfunduam para pak ditësh shtrimin e 60.000 metra katror asfalt në lagjet më qendrore të qytetit, unë do t'ju garantoj që brenda 2 viteve të para të këtij mandati të ri nuk do ketë një rrugicë në këtë lagje pa shtruar me asfalt. Angazhimi ynë është për çdo metër katror. Sepse siç bëm me rrugën e Shmilit, ashtu do bëjmë edhe me këtë rrugë. Ishte një rrugë që ishte premtuar 70 vjet dhe nuk e kishte bërë njerëj, dhe ajo mbaron brenda këtij viti, ndërkohë që unë do t'ju them që ne do ta urbanizojmë këtë lagje një lloj sikur më qen qendra e qytetit Elbasan. Por mos harrojmë se na duhet ecim dhe me legalizimet. Dhe këtu nga lagja Suldomi duhet i japi përgjigje Lulzim Bashës, që kishë guxuar të hyjë edhe në debatin apo diskutimin për çështjen e legalizimeve. Lulzim Basha, Sali Berisha dhe Shaban Memia për 8 vite në pushtet legalizuan 21.000 ndërtime
kryesisht lokale dhe kioska, në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë. Në 8 vjetë. Në gjithë Shqipërinë ne kemi legalizuar sot 230.000. Ose, një më të erë më shumë. Sigur kishin pritur ata, bashkë me Lucianon e provimeve, këtu në Elbasan, ne do të kishim shkuar 200 vjetë, sepse, jeshtë diferenca në Elbasan është 600 legalizime për 8 vjetë, me pëdën 17.500 legalizime me pësën. Tani, o Luli, përvet shumëzimit, ka probleme edhe me mledhjen, ose me krahasimin kush është më i madh dhe kush është më i vogël, po me sa di unë, dhe sa dini ju gjithë, 600 është më e vogël se 17.500. I binja 29 herë më e vogël. Prandaj, miqtë e mi, unë duhet ju them që urbanizimi i kësaj zone, kanalizime, ujë pishëm, që po punohet, mjafton ngresh kokën mbi zonën që i themi ne të Teqa, dhe aty po bëhet një prej pikave marse më të mëdhaja për gjithë qytetin Elbasan, dhe që po shtrihet një nga një gjithë tubacioni për të furnizuar me ujë non-stop 24 orë gjithë të zonë. Dhe ne nuk e bëjmë punët për fushat, sepse ne nuk e kemi garën me Lulin, edhe me Salion dhe me Ilirin, ne e kemi garën me standardet dhe me nevojat që ka zona. Natyrshëm që urbanizimi do të përfshi dhe ndriçimin, sepse është një domosdoshmëri, dhe padyshim që unë besoj që do të vazhdojmë edhe me infrastrukturën shkollore në këtë zonë, ku kemi disa objekte shkollore, të cilat kanë nevojë për ndërhyrje, dhe që pa dushim, si që kemi bërë shkollat më të mëdha të qytetit, do të i bëjmë edhe në këtë lagjë. Dhe mos harrojmë që na është dashur që në fillim mandatit harxojmë një pjesë të madhe të investimeve për shëndetësinë. Larkë qoftë, sikur na kishte gjetur pandemia në 2013-ën, ne me atë spital që gjetëm në Elbasan, do ishim turpruar për para qytetarëve shqiptarë. Një spital që vetëm spital nuk quaj. Dhe prandaj, na u desh që ta pastrojmë njëherë spitalin nga gjithë mbeturinat që kishte ndërtuar atje Partia Demokratike, dhe ndërkohë të investojmë në të gjitha godinat, kemi mbaruar pjesën më të madhe, po investojmë dhe në pediatri, por të garantuar që gjithë cikli i shërbime spitalore brënda qendrës spitalore të Elbasanit tjeti plot. Pa dyshim që ne do vazhdojmë të mbështesim familjet në ndihmë ekonomike, e dyfishuam ndihmën ekonomike nga 1 janari dhe sa po të rishikojmë buxhetin përsëri në qershor, do të tashojmë për ta ruajtur dhe për ta dyfishuar përsëri sa të na jepet mundësia, sepse në fundit për ne rëndësi kanë familjet që janë në ndihmë ekonomike. Prandaj, ajo që na duhet, na duhet një njeri që është provuar në ditë vështira. Ajo që është zgjuar është vendimarrja e duhur për të siguruar sa më shpejt fondet e rindërtimit. Teksa Europa dhe bota po mbyllej në Bruxelles në 17 shkurt, Edi Rama i siguronte Shqipërisë plot 1.15 miliard euro për rindërtimin. Dhe pastaj, teksa po vinte flama e Covidit, Edi Rama mori vendim në dur, në moment në dur për të mbyllur, për të garantuar që të kryojmë një blok mbrojtje për para një armikut padukshëm që nuk e dinim që ishte. Dhe sot jemi në kushtet që këtu, në Elbasan, janë vaksinuar më shumë se sa në gjithë Kosovën. Në Elbasan janë vaksinuar më shumë se sa në gjithë Republikën e Maqedonisë Veriut. 25.000 të vaksinuar. Pra ndaj, dashur, vlezet e mi, motrat e mia, unë kam shumë dëdyrime nda jush, si asgjë kundi tjetër, dhe pra ndaj,
jam sot para jush të ju jap besën e djalit tuaj për gjithë këto angazhime që mora para jush. Prandaj 12-a. Hajde rrofshi, faleminderit. Shumë faleminderit.